Ka lloj-lloj teorie, lloj-lloj versione. Cila është dashuria më e vërtetë, e para apo e fundit? Dashuria që të ka dridh, dhe kjo është vetëm një. Zotësh, unë jam i thtarja asaj që ne në jetë përjetojmë shumë me emocione me njerës të ndryshme. Po vetëm njerë në jetë e përjetojmë atë gjënë që dike e ndjejmë deri në dhe në koska. Edhe ku vetëm mendimi që mundet me hupat njëri që të shmenë, të nëzirë për qdo binarë. Edhe nëse i keti këto, dhe ndjenë dhe në koska, dhe e she vetën në qdo hapsirë, në qdo sytatë, në qdo platformë, në qdo sen matë njëri, edhe nuk të nëmë është për asë e gjë. Edhe të njëjtë në kohë të me rohësh në angët, për vetëm për ideje që mund të ahumë, është kjo është dashuria vërtetë. Do në ti edhe qëtësinë dhe fortunët njëjtë në kohë, atër kjo është dashuria vërtetë. Shlën role e para, mesit e fundit, asë. Shlën role e konfortë.